Prej një jave, Ilir Meta e Monika Kryemadhi janë për vizit në SBA me agenda të ndryshme, por me qëllimin e njëjtë, gjetjen e një mundësie për të zbutur qeverinë amerikane. Me sa duket burë e grua të familjes presidenciale opozitare i kanë ndarë punët që në Shqipëri, pasi komunikimi tashmë është bërë i lehtë me telefona apo përmes rrjetit social. Monika ka marrë përsipër që gjatë vizitës në Amerikë të mbuloj falje në kisha, xhami dhe teqe, për mëkatet e shumta që kanë bërë gjatë gjithë viteve të qeverisjes. Njëherë është një detyr tjetër ka dhe shpërndarjen e librave, takimet me komunitetin shqiptar dhe krijimin e një rrjeti financues për të mbajtur në këmbë lobimin përmes firmës së paguar nga Meta kohë më parë, me qëllim ndryshimin e opinionit për këtë familje të cilësuar si më e korruptuara në Shqipëri dhe në Ballkan. Ndërkohë që Meta ka marrë përsipër prezencën në mëngjesin e lutjeve, vazhdon përpjekjet për të takuar rastësisht apo në sallën e ngrënjes ndonjë zyrtar të lartë të qeverisë amerikane. Kështu ndodhi me sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo, të cilën e kapën matë në tavolinën e ngrënjes, dhe me ndihmën e Ramush Haradinajt arritën t'i shkëpusnin ca sekonda buzëqeshje. Ndërkohë që presidenti Meta është takuar dhe me kongresmen, me të cilët ka diskutuar hapjen e negociatave, mbështetjen amerikane për Shqipërinë. Të gjithë takimet i ka shitur si mbështetje e fortë e qeverisë amerikane për presidentin, duke mos mbetur asnjë hap prapa armikut Rama. Në fund të herës, të shqetësuar nga deklaratat e shpeshta të Monikës se gati e takon thuajse fare Ilirin, apo qëndrimet zyrtare të Metës se nëna e kalamajve të tij Mona e ka të siguruar jetën bashkë me fëmijët, duke lënë shumë dyshime për vijimin e martesës, është me vend pyetja: kanë në agjend të takohen me njëri tjetrin në SBA? E themi këtë pasi Amerika është vendi mundësive dhe demokracisë dhe të jep shumë shanse që dhe të pamundurën ta bësh të mundur. Kjo na shton shpresën që vizita e Metës dhe Monikës të jetë me këmbë të mbarë dhe të takohen më në fund në SBA. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.